Po si si ka ra ma fort me ja thy kryt. Do me thonë, plot komente si qëto që janë shumë shqetësuese, edhe që këshyrin me zgjedh dhun me dhun, veç ta dini, o shqiptari e dashur, që shuplaka e Jozit kallzon dobësi, nuk kallzon forci, se Jozi bjen që nuk diti me bo lojën që ashtu qysh ja servoj Gjesti, edhe ro, dy hero. Plus, Gjesti është ini mrena apet, mas herës parë që i tha birë shkine. E kjo është një fjalë shumë e madhe për juve gjeneratave të kalbta të reja, që nuk ju kanë mësu prindë kur gjë. Është fjalë shumë e madhe, se sa njeri në fucking Kosovë i ka hup prind, i ka hup vllaznit, i ka hup fëmijt për shkak të luftës. Po ku jeni nis more? Ku jeni nis more? Se me ordi kush tjetër, naj farë grek, naj farë kësit. Qa bëni ju? Dilni të rima me luftua, po ju s'ki dëpsira jeni. Veç për juve, do me thonë, që komente bëni si të dhënshme. Do me thonë, Jozi nuk pati qatë zgjuarsi sa me luj lojën e Gjestit. Nuk diti. Edhe qa boni e qiti anën kafshërore të tina. Gjithashtu, Rozana me Laertin, unë kur si kisha votu më ata, ata se meritojnë finalen. Pe sheh njerin tokë, po bo shu që më shokuane. Jo mos i shoku heq, se s'ta ka një he zero. Bile, bile të ka këna shpirti, po veç bojnë ato e këshena. Heq më rasë njënë se meriton, femën jëm, sa gjysa e Jozit, kur s'kisha mujt me pa ashtu në tokë. As me po të ndodhë që ajo. Për deri sa s'po të bën kur gjë, s'ta ka sha as nonën, as ka prek moral, as ka bosen. Plus ka kthy në lojë, i ke thonë faleminderit. Masi që e ke thirrë birë shkine, a jeni bërë normal, a jeni normal që janë këto komente, Allah. Unë nuk e di, a keni men jo që keni me votu Rozanën edhe Laertin. Do me thonë, nuk e di.